Mi mbrëma shikues të nderuar, jemi së bashku në takimin me informacionin për të njohur me zhvillimet më të fundit të ditës së sot. Presidenti Amerikan Joe Biden ban fjalimin në Poloni, thotë se Rusia nuk do të fitojë në Ukrainë dhe premton se NATO do të veprojë bashkuar. Presidenti Rus Vladimir Putin akuzon perëndimin se u bë shkaktar për nisjen e luftës në Ukrainë, thotë se armët bërthamore duhet e ngatin, ndonse nuk synon ti për dorë. 1000 persona humbasin shikimin për shkak të diabetit në gjithë vendin tonë, numërohen 86.000 diabetik, ekspertët kërkojnë strategji të re shëndetësore për kontroll. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti thotë se në Bruksel nuk do të diskutohet për bashkësinë e komunave serbe. Me 27 shkurt, takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić. Nga Varshava, presidenti amerikan Joe Biden i është përgjigjur presidentit rus Vladimir Putin, duke i bërë të qartë se nuk do ta fitojë kurrë luftën në Ukrainë. Ndërsa rikonfirmoi unitetin e aleatëve, Biden ka paralajmëruar Moskën se nëse prek një vend anëtar të NATO-s, do të përballet me të gjitha vendet anëtare. Rusia nuk do të fitojë kurrë në Ukrainë. Këto ishin fjalët e presidentit amerikan Joe Biden në fjalimin e mbajtur pas ditën e së martës në Varshavë. Duke folur për para 30.000 të pranishëmve, Biden i dërgoj një mesaj homologu të rus Vladimir Putin, duke e paralajmëruar se brutaliteti i ti nuk do të ashtyp kur vullnetin për liri. Një diktator që kërkon të ngrej një perandori nuk do të amposht kur dashurin e njerëzve për liri. Brutaliteti nuk do të ashtyp kur vullnetin e njerëzve të lirë, dhe Rusia nuk do të fitoj kur në Ukrainë, kur. Njerëzit e lirë refuzojnë të jetojnë në një botë të errët ku mungon shpresa. Në vijim të fjalimit, Biden theksoi se Amerika dhe aleatët e saj janë të bashkuar në mbështetjen për Ukrainën dhe garantoi se kjo mbështetje nuk do të lëkundet kurrë. Gjithashtu ai paralajmëroi Rusinë se nëse prek qoftë edhe një vend anëtar, do të përballet me forcën e të gjitha vendeve anëtare të NATO-s. Të mos ketë asnjë dyshim se angazhimi i Shteteve të Bashkuara ndaj aleatëve të NATO-s është solid siguri. Çdo vend anëtar i NATO-s e di, Rusia e di mirë po ashtu. Sulmi ndaj një vendi anëtar është i barabartë me sulmin ndaj të gjitha vendeve anëtare. Ne do të mbrojmë çdo milimetër të sipërfaqes së territorit të NATO-s. Matej Biden shprehu mbështetjen e tij edhe për ata që i quajti liderët e guximshëm të opozitës, përfshirë këtu ato të Bielorusisë, si dhe qeverinë pro-perëndimore të Moldavisë. Ai tha se ndjej krenar që qëndron pranë popujve që duan lirinë të këtyre vendeve, teksa luftojnë për pavarësi dhe për të hyrë në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, presidenti rus Vladimir Putin zgjodhi të drejtohej me një fjalim kombi të tij, duke e quajtur luftën në Ukrainë si operacion special ushtarak. Ai akuzoi perëndimin si shkaktar të luftës dhe deklaroi se armët bërthamore duhet të jenë gati. Vladimir Putin ka shpërthyer ndaj perëndimit në fjalimin drejtuar kombit. Ndërsa lufta në Ukrainë po hyn në vitin e parë, presidenti rus ka siguruar se do të arritë të gjitha qëllimet hapasapi, edhe pse pranoi se Rusia po kalon momente të vështira, por më pas ai bëri një kthesë dhe u drejtua vendeve perëndimore. Më duhet të përsëris, janë ata që nisën luftën dhe ne kemi përdorur dhe po përdorim forcën për të ndalur atë. Ne po mbrojmë jetët e njerëzve, shtëpitë tona dhe synimin e Perëndimit, që është dominimi i shfrenuar. Ata kanë shpenzuar tashmë 150 miliard për të ndihmuar regjimin e Kievit. Kreu i Kremlinit ka paralajmëruar testimin e armëve bërthamore, por ka theksuar se Rusia nuk do t'i përdore para. Nëse e bëjnë Shtetet e Bashkuara, atëherë duhet jemi gati. Barazia strategjike nuk duhet të shkelet, ka shtuar Putin. Lufta që po zhvillohet në Ukrainë ka ndikuar në turizmin në vendin tonë. Operatorët turistik thonë se shumë turistë nga Rusia dhe Bielorusia kanë hezituar të vizitojnë vendin tonë. Shqipëria priti 7.5 milion vizitor të huaj vitin e kaluar. Këto prurje tregojnë se vendi ka pritur më shumë turistë se asnjëherë më parë dhe për operatorët turistik ka dy arsye. Faktori i parë ka qenë pas pandemia, njerëzit të mbyllur mbas pandemis filluan televizin më shumë, dhe faktori i dytë ishte liberalizimi më i madh i tregut ajror, ardhjes së kompanive të tjera low cost, të cilat gati dyfishuan më shumë fluturimet e tyre me nisje apo ardhje në Tiranë. Pjesa më e madhe e pushuesve ishin nga vendet fshinja,
Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Italia, ndërsa hotelet vendase pande një rritje të fortë të vizitorëve britanik e spanjoll. Për gjatë verës, qeveria shqiptare lehtësoi vizat edhe për vendet pranë zonës së nxehtë të luftës në Ukrainë, Rusi e Bielorusi, por vizitorët nga këto vende ishin të pakt. Kjo rritje do kishte qenë akoma më e madhe nëse nuk do kishte ndikuar lufta në Ukrainë. Pasigurit në lindje të Europës dhe inflacioni i lartë deri në 20%, stepën qytetarët e Europës lindore të vinin në Shqipëri, ndërsa operatorët e turizmit presin rritje të mëtejshme të pushuesve, e cila po negociohet edhe tek banorët aziatik. Do të ketë një rritje pasi Shqipëria gjithnjë më shumë po merë turist edhe nga zonat të tjera jashtë Europës, siç është lindja e mesme. Në raport me vitin 2021, vizitorët u rritën me 33% vitin e kaluar. Ecim në zhvillime të tjera, diabeti mund të bëhet shkak për verbëri apo gjumtim. Të dhënat e fundit flasin për 86.000 diabetik në vendin tonë, 1.000 prej të cilëve e kanë humbur shikimin, ndërsa 42 persona kanë humbur njërën nga këmbët. 86.000 persona në Shqipëri janë të prekur nga diabeti. Shifrat kanë ardhur në rritje nga viti në vit. Për ekspertët e shëndetësisë, problemi më i madh mbetet dëmtimi i shikimit nga moskapja në kohë së mundjes. Vlerësojmë se do të jenë të paktën 30.000 persona që kanë hapat e para retinopati diabetike, pavarësisht se shumica dërmuese e tyre nuk janë të ndërgjeshme. Duhet të jenë 5.000 deri në 10.000 persona të cilat kanë shqetësime të shikimit si pasojë retinopatisë dhe vlerësojmë rreth 1.000 persona të cilët të kenë dëmtime të rënda shikimi deri në verbim. Diabeti renditet ndër sëmundjet më të kushtueshme. Është sëmundja e cila konsumon më tepër buxhet nga fondi për rimbursim medikamentesh se sa hipertensione. Skemat e mjekimit dhe trajtimi në formën e duhur ka bërë që përmirësimi i nivelit të hemoglobinës së glukozuar të shpëtojë jetë. Neve mund të parandalojmë 37% komplikacionet mikrovaskulare, pra retinopatin, nefropatin, mund të shpëtojmë 14% më pak infarkt miokardi, pra të shpëtojmë 1 nga 7 pacient me diabet që të mos bëjnë infarkt miokardi, dhe mundet që të ulim vdekjet e lidhura direkt me diabetin me 21%. Për ekspertët e shëndetësisë botërore, diabeti është një sëmundje me rëndësi të veçantë dhe rekomandimet për Shqipërinë janë hartimi i strategjisë. Ekzistojnë strategji dhe mënyra për të parandaluar verbërinë. Depistimi është një nga këto mënyra. Çdo vend rekomandoj çdo vend të hartoj strategjitë veta. Si pasojë ndërlikimeve nga diabeti në Shqipëri përgjatë 2022-shit, 42 persona kanë përfunduar duke prerë gjymtyrat. Sekretariati Etikës përjashton edhe 6 deputetë demokratë për shkeljet e etikës gjatë seancës së kuvendit. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike deklarojnë se cilja e socialistëve është arbitrare dhe se ata do të vazhdojnë të bllokojnë vijimin normal të punës së kuvendit. Vion saga e përjashtimeve nga radhët e deputetëve të Partisë Demokratike. Sekretariati Etikës vendosi për përjashtimin e 6 prej tyre, të cilët në seancën e 16 shkurtit bllokuan foltoren dhe nuk lejuan vijimin normal të seancës. Edmond Spau, Erd Bylykbashi, Sorina Koti dhe Elda Hoti u përjashtuan me 10 ditë nga seancat plenare dhe punimet e kuvendit, çka do të thotë se asnjë prej tyre nuk do të marr pjesë në seancën e 2 marsit, kur kryeministri Rama do të jap sqarime për çështjen me Gonigal. Ndërsa për deputeten Lindita Metalia dhe Greta Bardeli, masat nuk ishin aq të ashpra duke i përjashtuar përkatësisht me 53 ditë. Deputeti Edmond Spau, i pranishëm në këtë seancë plenare, ka shpërndar momente nga mbledhja, duke sqaruar se pse ka ardhur revolta e tij në parlament. Moj zonj, a do të kuptosh sjelljen time? A do të kuptosh sjelljen time? Sjellja ime është rrjedhoi e grushtit shtetit që ka bërë kryeministri në kuvend. Ka pezulluar të drejtat e mia kushtetuese dhe unë nuk lejoj që të shkelen drejtat e mia kushtetuese. Do ta kërkoj gjithandej, do të bëj zhurmë, do i bje bilbilit, do i bje tavolinave, do arrit do thyej edhe karike. Pse? Sepse drejtat kushtetuese janë shumë të rëndësishme sesa këto veprime. Ndërsa në përfundim të mbledhjes, deputeti Sajmir Koreshi bëri të qartë se pavarësisht përjashtimeve, opozita do të vijojë me po të njëjtin skenar në parlament. Është e njëjta situatë që ndodh gjithmonë. Zero opozitar duan me domosdoshmërisë ata kritikën më të fortë gjatë gjithë kohës, mos t'i kenë
kur të vi kryeministri. Patjetër që do protestojmë. Gjithkohë protesta kjo është. Kështu që ne do rangeli bilbilat prapë dhe këtë javë. Me 23 shkurt do të jetë protesta e radhës së Partisë Demokratike përballë godinës së kuvendit. Vendimi u mor këtë të martë nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, kundër të tjera, u vendose si do të jetë aksioni opozitar gjatë këtyre ditëve deri më 3 mars, kur është njoftuar data e protestës kombëtare. Gjatë kësaj mbledhje, Kryedemokrati Sali Berisha deklaroi se duhet të intensifikoj përpjekjet për suksesin e revolucionit, pasi tashmë është kuptuar se Kryeministri Edi Rama nuk mund të largohet vetëm me votë. Qindra raste e korrupsioni nga inspektorët në portin e Durrës janë zbuluar nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Kjo ka sjell arrestimin e 6 efektivëve, ndërkohë hetimet kanë dhënë në pas se këta persona favorizonin qytetarët për të hyrë në zonën Schengen kundrejt pagesave që varionin deri në 100 euro. 6 inspektor policie në portin e Durrësit janë arrestuar këtë të martë për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Nga hetimet e kryera, rezulton se ata merrin deri në 100 euro për të lejuar kalimin e qytetarëve në Bashkimin Evropian, që u ndaloi hyrja në zonën Schengen. Këto ndërveprime korruptive të dokumentuara gjatë hetimeve kryeheshin në mënyrë të vazhdueshme dhe të përsëritur, duke përfshirë raste të lejimit të kalimit të shtetasve të shpallur në kërkim nga organet e drejtësisë apo automjeteve që nuk i nënshtroheshin regjimit doganor. Inspektorët arrestuar me detyrë kontrollor në stacionin e policisë së Durrësit janë Kalosh Sula, Luan Çelaj, Marcel Farruku, Naim Kadrimi, Isamedin Vranesi dhe Eduard Matmuja. Gjykata e shkallës së parë Durrës ka caktuar gjithashtu masën detyrim paraqitjeje në policinë gjyqësore për 20 shtetas të tjerë, të cilët, nëpërmjet korrupsionit, kanë kaluar në mënyrë të jashtëligjshme në zonën Schengen. Mbitarën don akuza për veprën penale të korrupsionit aktiv ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, pasi nga hetimet ka rezultuar se kanë kryer ndërveprime korruptive ndaj 6 punonjësve të policisë. Ish këshilltari, presidenti dhe ekonomisti i njohur Petraq Milo ka rënë prej një sulmi të paprecedent në doganën e Muriqanit nga policia malazeze. Ngjarja e rënd ka ndodhur disa ditë më parë dhe ka shkaktuar reagime të forta në të dyja vendet. Të tjera pamje janë publikuar nga ngjarja e rënd që raportohet të ketë ndodhur disa javë më parë në pikën kufitare të Muriqanit mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Në një video që po qarkullon në media, shfaqet një polic malazez që ushtron dhunë ndaj ish këshilltarit të presidentit të Republikës së Shqipërisë dhe njëras ekspert i njohur i ekonomisë Petraq Milo. Në rrjetet sociale janë publikuar pamjet e rënda të kësaj ngjarje të ndodhur më 17 janar. Antari kryesisë së Partisë së Lirisë utroi zvarr nga makina në një kohë që e gjithë skena u zhvillua në praninë të familjarëve të tij. Pretendimi për këtë dhunë të paprecedent nga policia malazeze ishte se makina e drejtuar nga Milo nuk kishte respektuar radhën në doganë. Për këtë ngjarje, mediat malazeze raportojnë se ndaj policit, por edhe zëvendës drejtorit të administratës së policisë për sektorin e policisë kufitare, Dragan Klikovac, është marrë masa e shkarkimit nga detyra. Sa kaq edhe për efektivet e tjerë të turnit të ditës, kur ka ndodhur incidenti, gjithashtu do të ketë masa disiplinore. Ngjarjen e rëndë kanë dënuar të gjitha subjektet politike shqiptare në Malin e Zi duke kërkuar marrjen e masave nga institucionet për të shmangur në të ardhmen ngjarje të tilla. Takimi 27 shkurtit mes Kurtit dhe Vučić në Bruksel do të ketë në qendër të diskutimeve planin franco-gjerman. Parimisht të dyja palët e kanë pranuar, por ende nuk është arritur një marrëveshje. Ky është takimi i parë mes Kurtit dhe Vučić që pas trazirave të shkaktuara në veri të Kosovës 2 muaj më parë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur për takimin e ardhshëm më 27 shkurt në Bruksel me presidentin serb Aleksandar Vučić. Sipas tij, plani evropian do të jetë temë diskutimi. Ne kemi propozimin evropian me iniciativë franco-gjermane që tashmë kemi konstatuar që është edhe bazë mirë për diskutimet më të tjeshme, edhe platformë solide për të ecur përpara, prandaj nga dita e hënë kur zhvillohet takimi i radhës i nivelit të lartë, ne presim që edhe të ketë diskutimet të më të tjeshme, edhe të esim përpara mbi bazën e atij propozimi. A i ka mohuar se në këtë takim do të ketë diskutime për temat e veçanta, si kurse është asociacioni. Janë 5 fjali të prambullës, janë 10 ne në gjithësej, dhe unë besoj që duhet të përmbahemi propozimit që kemi morur,
e jo interesit të njërës pol. Kryeministri Kurti do të udhëtoj për në Bruxelles me ftesë të shefit të politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ku do të zhvilloj takim me kreun e shtetit serb Aleksandar Vučić. Ky takim pritet të jetë i rëndësishëm pasi është i pari i nivelit të lartë pas trazirave të shkaktuara në veri dhe pas pranimit në parim të planit evropian nga të dyja palët. Sërish paralajmërimet për bombë në Shkup kanë vënë në alarm gjithë policinë e Maqedonisë së Veriut. Disa mesazhe të dërguara nga jashtë vendit paralajmëruan për shpërthim me bombash në disa pika kryesore të kryeqytetit të Maqedonas. Mëngjesin e kësaj të martë, Shkupi u zgjua përsëri në nënkërcënimin e bombave. Nëpërmjet mesazheve elektronike nga adresa jashtë shtetit, denoncuesit kanë pretenduar se kanë vendosur bomba në shumë objekte të rëndësishme, ku grumbullohen numri i madh njerëzish si qendrat tregtare të qytetit, presidenca, por edhe godina të tjera publike. Policia e Maqedonisë së Veriut deri më tani ka arrestuar disa persona që lidhen me denoncimet e mëparshme, por nuk ka arritur dot ta krijojë fotografinë plot për atë se kush qëndron përpara kësaj skeme. Disa mujore. Ne përpunojmë në zbardhjen e këtyre rasteve në bashkëpunim edhe me shërbimet dhe policitë e vendeve pjesë e Interpolit dhe NATO-s. Deri më tani kemi arrestuar disa persona që kanë lidhje me këto denoncime në disa qytete. Këto sulme hibride për neve janë prioritet dhe nuk do të ndalemi deri sa ti zbardhim. Kjo gjendje alarmi nuk është fotografi e re për Maqedoninë e Veriut. Maqedonia e Veriut nuk ka gjetur qetësinë nga paralajmërimet për bomba nëpër institucione të ndryshme që prej fillimit të muajit tetor. Ndërsa deri më tani ka patur rreth 40 denoncime, ndërsa janë kontrolluar mbi 500 objekte të ndryshme. Gjendja e alarmit e krijuar në Shkup, policia nuk po arrin t'ia gjejë gjenezën. Autoritetet e vendit e lidhin me përcaktimet e shtetit pro-Bashkimit Evropian dhe Ukrainës, ndërsa kujtojnë që edhe rajoni po përballet me situatë të ngjashme. Rusia po shtrin tentakulat e saj edhe në Afrikë, së bashku me Kinën, Moska po kryen stërvitje ushtarake në Afrikën e Jugut në ujrat e Oqeanit Indian. Për Washingtonin dhe Bruxelin, stërvitje është një qartë se Lindja po zgjeron aleancat e saj. Rusia, Kina dhe Afrika e Jugut ka nisur prej disa ditësh një stërvitje të përbashkët ushtarake, pak ditë nga një vjetori nisje së luftës në Ukrainë. Afrika e Jugut ka mbajtur qëndrim neutral ndaj konfliktit, por kritikët thonë se prania e anijeve luftarake ruse në ujrat e saj tregon se vendi është treshtuar për krah Rusisë. Nisma e përbashkët ushtarake e Kinës, Rusisë dhe Afrikës së Jugut përfshin stërvitje kundër piraterisë, përmbrojtjen ajrore dhe uljen e helikopterëve në anijet e njëri tjetrit. Stërvitja do të ndihmojë tre palët të thellojnë besimin reciprok, bashkëpunimin në fushën e sigurisë, të përmirësojnë kapacitetet për mbrojtjen detare dhe të kontribuojnë më shumë për paqen në botë. Lojrat ushtarake do të zgjasin për disa ditë në Oqeanin Indian. Afrika e Jugut deklaroi se 400 anëtarë të forcave të saj të armatosura po marrin pjesë në këtë stërvitje. Ndërsa Shtetet e Bashkuara dhe shtetet të tjera kanë akuzuar vendin se po përfshihet në një konflikt të gjerë gjeopolitik. Venecia po përjeton një periudhë thatësire, uji është tërhequr nga kanalet duke i lënë gondolat në Baltë. Kjo situatë ka sjellë zhgënjim tek turistët e shumë që vizitojnë qytetin italian. Venecia, qyteti që vizitohet nga miliona turist gjatë gjithë vitit, po pëson një situatë problematike. Kanalet në këtë qytet janë goditur nga zbaticat e forta, duke larguar ujin dhe duke lënë palundruar me qindra gondola. Gondolat që janë edhe mjeti më i përdorshëm nga banorët, por edhe nga turistët, janë bllokuar dhe kanë mbetur në Baltë për shkak të largimit të ujit, duke sjell një imazh të papritur për ata që po vizitojnë qytetin italian gjatë këtyre ditve. Ekspertët e motit nuk besojnë se prurjet jashtëzakonisht të ulta të ujit janë rezultati drejtpërdrejti një thatësire që ka prekur rajonin. Autoritetet lokale thonë se mungesa e shiut ka përkeqësuar situatën. Sipas medjave italiane, largimi i ujit është kthyer në një problem edhe për banorët e zonës, të cilët përdorin kanalet për të lëvizur me varka. Kjo situatë ka bërë që të dalin në pa edhe themelet e lashta të ndërtesave, ndërsa shumë peshq që kanë ngordhur. Një eksperiment i kryer në Britaninë e Madhe ka treguar se shumica e kompanive supermarkete e mbështesin shkurtimin e kohës së punës në 4 ditë në javë. Eksperimenti tregoi gjithashtu një rritje të ardhurave për kompanitë dhe efikasitet të punonjësve. Në Britaninë e Madhe u publikuan ditën e martë rezultatet e një eksperimenti që testonte punën me 4 ditë në javë. Sipas medjave lokale, nga eksperimenti rezultoi
se shumica e kompanive që morën pjesë në të nuk dëshirojnë të kthehen sërish punë standarde prej 5 ditësh, ndërsa një e treta e tyre janë të gatshme ta bëjnë këtë ndryshim të përhershëm. Në studimin e kryer nga qershori deri në dhjetor të vitit të kaluar morën pjesë 61 organizata dhe rreth 2900 punonjës. Gjatë testimit, vetëm 3 organizata vendosën të ndërprisnin pjesëmarrjen dhe vetëm 2 prej tyre vazhdojnë ta shqyrtojnë mundësinë e shkurtimit të orëve të punës. Vlen të theksohet se eksperimenti ndodhi në rrethana të vështira ekonomike për shumë kompani britanike, të dëmtuara nga inflacioni i lartë, paqëndrueshmëria politike dhe pasojat e Brexit. Mbajtja e një prove për reduktimin e orëve të punës në kulmin e rënjes ekonomike duke i diçka e diskutueshme, por të dhënat e eksperimentit britanik përputhen me ato të testeve të kryera me kompanitë në Shtetet e Bashkuara, Irland dhe Australi. Testet në fjalë të kryera në përmasa më të vogla treguan rritje të ardhurave për kompanitë, produktivitet më efikas të punonjësve dhe një rënje të mungesave në punë. Njohja elektronike e fytyrave përmes inteligjencës artificiale, një praktikë e zakonshme në Kinë, po përhapet edhe në Europë. Pavarësisht polemikave pasi cënojnë privatësinë e qytetarëve, autoritetet në Francë planifikojnë të vendosin kamerat e posaçme për sigurinë e lojrave olimpike të vitit 2024. Të përzihesh me turmë nuk është më sinonim i kalimit pa u vënë re. Avancimi i inteligjencës artificiale për njohjen e fytyrës e bën zhdukjen të jetë të vështirë në një shoqëri që e kalon jetën në rrjetet sociale. Televizionet franceze kanë kryer një test në rrugët e Parisit. Një specialist në njohjen e fytyrës bën disa fotografi dhe i fut ato në një website me pagesë. Elle vient de Lyon, elle est inscrite sur Ajo vjen nga Lioni dhe është e regjistruar në faqe interneti si kujdestare fëmijësh. Në faqen e internetit, verifikimi i informacionit është çështje sekondash dhe çdo gjë është e saktë. Çifti nuk e fsheh habin e tij. Është pak sa e frikshme. Një person i tillë që na tregon emrat tan pa na njohur, është e frikshme. Sidomos ne që nuk jemi nga ky qytet, kur mund të jemi veten në një qytet tjetër. Bashkimi Evropian u lejon qytetarëve të kërkojnë heqjen e fotove të tyre nga faqet e internetit, por kjo është më e komplikuar nga sa mendohet. Nëse është një faqe interneti apo një mashtrues me bazë në parajsët fiskale, heqja është e vështirë. Në rastet të tilla, ju duhet të shkoni tek motorët e kërkimit, t'u dërgoni atyre një kërkesë që t'u fshijnë dhe janë vetë motorët e kërkimit që do të procedojnë. Pavarësisht polemikave, Parisi zyrtar do t'i instalojë ato për të përmirësuar sigurinë për lojrat olimpike të vitit 2024. Për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Në qytetet kryesore të Gjermanisë po zhvillohen ceremoni madhështore për karnavalet. Ndjekim pamjet pa koment nga qyteti Kölnit, ndërkohë bashkë ndajmi këtu. Natën e mirë.